Lumturia që ju sjell një fëmijë fillon me të parën herë kur ja dëgjoni të rrahurat e zemrës. Sa shumë dashni përmban një krijesë aq e vogël. Çdo gëzim i tyre është edhe i yti. Dhe ju përkushtoheni që ata të rriten të lumtur, sepse lumturia tyre është lumturia jote. Çka nëse lumturia tyre nuk përputhet me pritjet tuaja? Ata vazhdojnë të jenë fëmijët tuaj, me po të njëjtat të rrahurat e zemrës, sikurse të parën herë që ja dëgjuat. Personat LGBTI janë pjesë e familjeve tona.